Atë pa do që prej kënajsin që isha me profesuar së të shuar të botës sportit dhe të kulturës dhe të artit të Shkodrës për të lërsuar kontributet e tyre, të jashtëzakonshme. Dhe natyrisht që nuk mund të t'ju shmangesha edhe juve, aq më tepër sot, kur kam firmosur dekretin për zgjedhjet e pjesëme vendore në 6 mars, në 6 bashki të vendit ton, ku përfshihet edhe bashkia e Shkodrës. Proces që u arrit pas konsultimeve me institucionet përgjese, e në mënyrë veçantë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të cili tani mbetet edhe bara kryesore e organizimit të gjithë punës për të patur një proces shëmbullor, i cili mund dhe duhet të jetë shëmbullor, dhe kjo është nxitja ime për të gjithë aktorët që do të marrin pjesë dhe për gjithë qytetarët që duhet të marrin pjesë, sepse vota është forca e vërtetë e qytetarit në demokraci dhe s'do të humbë kur mundësia për qytetarët që tregojnë forcën e tyre, që tregojnë vullnetin e tyre dhe me gjitha që të zgjedhin kandidatin apo kandidaten më të mirë që do të drejtoj bashkinë e tyre në të ardhmen në të 6 bashkit ku kjo garë tashmë është çelur zyrtarisht. Zoti Prezident, kush gati opozita? Kriza brenda Partisë Demokratike, po i referon edhe asaj çfarë ka një ditë më parë gazetë të varrit, tregon se Shqipërindës vjen të takohet. Me siguri ju referuar edhe faktin që e keni anashkaluar ndoshta një konsultim me Partinë Demokratike dhe Zotin Pasha. Nuk dëshiroj të bëj replika as serioze dhe as gazmore. Është i moment i rëndësishëm për të rindërtuar, për të rivendosur, për të rehabilituar institucionin e votës lirë në vend. Natyrisht nuk janë zgjedhje kombëtare apo të përgjithshme vendore, po të mos harrojmë që është një proces i cili i përfshin disa nga bashkitë më kryesore të vendit dhe në aspektin gjeografik shtrihet nga Thethi, që sot është me Dobor e deri në Lushnjë. Keni shmangur Partinë Demokratike? Fal, Fal. Problemet me cilat ndeshet vendyën prej kohësh kanë të bëjnë pikërisht me respektimin që duhet kemi të gjithë ndaj institucionit të votës lirë. Të votës lirë si qytetar të Republikës së Shqipërisë, të votës lirë si antar të forcave ndryshme politike, dhe sigurisht që shumë pasojë kanë ardhur për shkak të bojkoteve të kaluara, ndaj unë nxit të gjithë aktorët që të dëshmojnë reflektimin e duhur dhe të shërbejnë një procesi shëmbullor i cili natyrisht do të jetë edhe në vëmendjen e gjithë atyre institucioneve që i kanë bërë vërejtje në mënyrë të vazhdueshme për standardet e zgjedhjeve në vendin tonë, dhe të mos harrojmë që presim, punojmë së bashku dhe Maqedoninë e Veriut që brënda muajve të arshëm të qelim negociatat për antarësim me bashkimin Europian, dhe kjo është një moment i rëndësishëm për të treguar një reflektim nga gjithë institucionet, nga të gjithë forcat dhe aktorët politik, nga shoqëria civile, nga media, të cilën neftoj të jetë sa më objektive, sa më transparente, dhe njëkosisht nga të gjithë qytetarët në këto 6 bashki ku do të votohet në 6 mars. Ka një shmangje të Partisë Demokratike nga ana juaj në këtë proces? Nuk ka asnjë shmangje të asnjë force politike, as të Partisë Socialiste, as të Partisë Demokratike, as të Lëvizjes Elisë Pritë Grim, as të Partisë Republikane, as të PBDN-s, as një force politike që përfaqësohet në kuvendin aktual, apo që është pjesë e sistemit tonë politik, dhe aq më tepër është një mundësi
edhe për shoqërinë civile, edhe për grupet e interesit, edhe për çdo qytetar që të marrë pjesë apo që të kontribuojë për një situatë sa më konkurruese. Mendoni se është e favorizuar majoranca? Është e favorizuar majoranca në këtë proces? Mendoj të favorizuar janë qytetarët të cilët do të kenë në 6 mars mundësin të zgjedhin midis disa kandidatëve. Nuk e kam patur këtë mundësi në 30 qershor, tani po jepet kjo mundësi. Pra kjo është në interesin e qytetarëve që të zgjedhin. E quajtit vënuar ta Ulant Balla këtë dekret, një ngërë që të zgjatur nga presidenti ju referua Shkodrës, me qënë se jemi në këtë bashki, por në dy bashkive të tjera. Keni një përgjigje për këtë? Përgjigje kam, presidenti merë informacion zyrtar për këto çështje nga Këshilli i Ministrave dhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ju e dini që nuk ka patur asnjë informacion nga këto institucione dhe presidenti ka bashkëpunuar me to sa po u bë qartë që nuk mund të ketë një vendim tjetër të gjykatës kushtetuese në të ardhmen. Pra ata që përfitojnë nga 6 marsi, do t'jenë qytetarët e këtyre 6 bashkive. Presidenti do dëshironte dhe priste, dhe jo vetëm presidenti besoi, por edhe shumica qytetarëve të gjithë vendit, të cilët duan të rivendosin sistemin llogaridhënës në vend, si nivel vendor, si në nivel kombëtar, prisnin që të kishin mundësi qytetarë të zgjidhin kudo, jo vetëm në 6 qytete. Vendimi i gjykatës qytetuese e bëri të pamundur. Atëherë, ne pak të në këtyre 6 qyteteve të mos ua mohojmë të mundësi, prandaj ftoj të gjithë të japin alternativat më të mira qytetarve tanë në këto 6 bashki ku do të votohet në 6 mars. Si një raportimi i vendimit të majorancës për shkarkimin tuaj nga gjykata kushtetuese. Nëse ky fundi jep të drejtë majorancës të drejtëtet Ilirmeta jetës aktive politike në vend duke patur parasysh ka një akuzë vazhdueshme në drejtim tuaj që nuk i ndani zhvillimeve politike dhe asaj çfarë ndodh brenda gjykatës. Atëherë, lidhur me vendimin e parlamentit të shkarkuar pas zgjedhjeve të 25 prillit me farsën për shkarkimin e presidentit, jashtë gjithë afateve dhe jashtë gjithë logjikës së kushtetutës që një parlament mund ndërmerrte një nismë. Vetëm pse ka bërë një intervistë te kolegu juaj Çimpeka, kaq mjafton për të patur një atmosferë tepër optimiste dhe tepër pozitive. Pastaj ne këtu do të jemi. Ne këtu do të jemi. Ne këtu do t'jemi. Në histori do t'y 2 marsi. Faleminderit. Javier Rugger.